Këta tinguj muzikor i dëgjojmë sa herë që përshkojmë sheshin e Prishtinës. Është Florin Beqiri, i cili me anë të plakave të gramafonit, sjell atmosferën e viteve të dikurshme në krye qytet. Këtu kanë rastësisht, do më thonë spontanisht, se une zakonisht për libat për dorta i vizitoj tregje. Edhe me një moment, kesh në tregje edhe poshtë një person të shite në plakat gramafonit. A i kish pru për shteteve skandinave, edhe gjera tjera, por mesin e atyune edhe plakat gramafonit. Edhe muzika, si se të cele që i pëlqen edhe mu më pëlqen, do më thonë jam rritë me muzikë. Edhe vendosa mi marë. Edhe kur i pruna këtë në libari, ditën e parë, erdhen të shumë të mirë për libra, e i pon edhe plakat, e artista, do më thonën, se edhe muzika ban pjesë në art, ashtu që është ban pjesë libri edhe letërsia. I bashkan, do më thonë, se vetë muzika, teksti, krijohet prej shkrimtarve. Edhe ata tani unë nxitën që me marrë dhe tjera, disa mi blejtën, edhe që s'kishen gramofon, po mi blejtën shokët e mi veç për mi posën si suvenirë, si diçka që e ka posë një vlerë për para, diçka si kujtem. Edhe tani unë një ditë tjetër, kur kesh në tregë e gjeta edhe një gramofon, edhe blejta, edhe tani diqishu kompletova, se kisha edhe plaka, edhe kur vishin klientë e mi, muqa edhe, muqin ata mi përvu edhe plakat. Sigurisht se këto plakat janë krejt dë viteve 90 e të poshtë. Do më thonë, sigurisht se kanë qenë në koleksion dikojna. Masi janë viteve 60, 50, 70, po sikur se cilisani vjetër, për shambull me kalimin e kohës që të përfundon dikon me një tregë ose atë dikush tjetër, edhe është në levizje, dhe më thonë, gjithmonë, dhe këto plakat, dhe më thonë, pej shteteve skandinave që i ka mone, kanë përfundu në librarinë temë. A i thot se përveç plakave edhe vetë lokacioni lidhet me rinin e ti dhe kujtime të mira të asaj kohe. Na si kemi jetu në Kosovë, në Jugoslavi, kena posë liri, do më thonë me dëgju muzikë qëfar do lojë. Edhe mu më kujtohet shtëpia madrave, ka qenë mu mra pak i osë kësteme, edhe aty jam shite në plakat e gramafonit. Edhe shkëshëm do më thonë shëqini, edhe atëherë na nuk kena posë gramafon, kur këmë qenë në njëri nuk këmë posën, po veç më kanë qarë shumë kureshtja, dhe kur i këmë posë, si kur qita është libra, do më thonë, paka shumë është e njëta në djesi. Breti i popit, Michael Jackson, ishte një nga këngëtarët më të preferuar për të. I jashtë zakonshëm, edhe ai i ka kënu poqës, botës, i ka kënu fëmijëve, do më thonë e ka posë repertori ti, ka qenë shumë i gjonë. Po, të njëtën ku, ai e ka posë dhe një vazhdim shumë karakteristikë, që u identifiku, do më thonë, Michael Jacksoni, konga, muzika, edhe valzimi. Adin, u konë që kja farë trajektore që e ka kompletu këngëtorin Michael Jackson. Tani, më ka pëlqy Tina Turner, do më thonë që më pëlqen ende, edhe ajo e i ka kongë të meritëm, për shamëll që adin bandi shyshti, edhe kur me kona i herë, na i se zakonisht muzika dëgjohet edhe me të kryu disponim, e aja e ka qatë aftësi edhe e ka zonën shumë karakteristik, zonë shumë i veçantë, edhe teksti në kongë të Tina Turner është i mrekullueshëm. Edhe më shumë e gëzon fakti që përveç gjeneratave të vjetra, rinia çdo ditë më shumë përshpreh interesin për të pasur pllaka gramafoni në shtëpi. Ma shumë janë mosha pe adoleshencës,
e deri aty 25 vjeçare, pak a shumë 23, se dhe adoleshenca fillon prej 15-16 muaj, të qyshtu tash me shkencë, në baran që aty ka 23 vjen. E që kjo është ajo musha që është që na i kina klient më të mëdhaj, edhe kur kemi biseda me ta, ata e vrej që din shumë qka për muziken, edhe për këngëtarët, edhe për jetën e tyne private, po edhe për albumet, do më thonë ka një huri për muziken. Me që cilësia e zërit të gramafonit është krejtësisht tjetër nga ajo e pajisjeve moderne, zotri Florimi pohon se ka të vështirë të dëgjoj muzikë nëpër platforma digitale. Po, nuk e di qëta është për shamull, kur e kom bo gramafonin, nuk isha preferu me dëgju muzikë tjetër kon, përveç se në gramafon. Ndër klientët e kësaj librarie, radhitin edhe artist të njohur kosovar. Besa Lugiqi, ajo ju një erë, po ajo shpesh erë vjen, edhe plus një kam numrin e sojna, që kur të kam plaka të reja, zakonisha sojna interesojnë opera, edhe kësi kompozitorët maj që kanë komponu, si Vivaldi, për shambull, Chopini, Baho, ato e lajmëraj edhe ajo umblim plaka. Po ka ndodhë Akil Koci, për shambull, ajo kompozitori, i ka ble plakat e veta që i ka gjithë të janë, që janë bënë Radio Prishtinë për para. Një qëmija pagarusha sa ka qenë gjallë, dikush e ka ble një plakë bashkë një qëmijës të one, edhe ja ka dërësua sajna. Plakat e gramofonit mbetën dëshmia më fuqishme se këngët e mira vërtet i rezistojnë kohës.